valor në tregun e Kërçovës. Simboli unitetit ton kombëtar punuar nga Duart e 66 vjeçarit Shaziman Imeri në Druare ka gëdhendur Shqiponjen dy krenare, duke vendosur në hyrje të tregut të gjelbërt në Kërçov. Shaziman Imeri, i cili për 30 vite me radh punon në tregun e gjelbërt të Kërçovës, thot se së fundmi ka filluar të merret me punime artizanale tradicionale prej drurit, të cilat ai veti punon duke i kthyer në art të vërtet dhe më pas i ekspozon në tregun e gjelbërt të Kërçovës, ku qytetarët mund t'i gjejnë. Ai foli me plot entuziazëm për punimin e tij të fundit, gëdhendjen e Shqiponjes dy krenare në Dru, të cilën ai e ka bërë me shumë përkushtim pa mos ndjerë lodhje, pasi është krenaria jonë kombëtare. Madje i thot se kjo Shqiponje gëdhendur në Dru duhet të qëndroj krenare në institucione ose në vendbanime tona. Sot hap një punim që e këm punu me duar, gjithë një me qef. Nuk këm punu me sakrifica, këm punu me lir. Këm punu një Shqiponjë dy krenare që është e punu me duar. Nuk ka lidhje koja sa. Këm dash me thirë personalitetet larta të kombit ton, të uskanës lasht. Nuk kam thirë ndoshta më bëj gabime edhe më sidhroj kërkushin. Sot në tregun e Kërçovës, o me që uskana e rasht, sot hapet Shqiponja dy krenare për poplin, kombin, për anë banë shqiptarët ka janë. I punoj të konave jona, të prindve jonë, të sërgjyshve jonë me punimet e dorës, me qka janë shërbyrë. Edhe kësaj dite, tradita më humbet, të filluaj të punojt, në basë mi e loj mazdore. Se o jam në mosh, gjithë një ta kenë kujtes edhe ta punojnë. Jo, kjo nuk e ka vendin për që qindru këto një vendin e në tregun e Uskanës, në tregun e Gjelbërt, kjo e ka vendin në muzej, në fshatin Kastriot, në shkollën Skënderbeg, në restorantin Shqiponja në Haranjel, në Turduaj. Kujti pëlqen dhe dornoj. Të gjitha këto punime tradicionale prej drurit të gëdhendura me dorë mund t'i gjeni në hyrje të tregut të gjelbër të Kërçovës, të vendosura në dyqanin e 66 vjeçarit Shaziman Imeri.